Zotë e Lesi, kene arë për të votuar për referendumin për shkarkimin e Rrëzim Bashës. Ndi qka në bëndi me procesën dhe një opinion për? Po i ma shumë se që flasun, i ke demokrat që në urtë parat në gjezit, pas ka radhë, nëse mund të keni filmu. Po fito, ma? Tregon që ka interes. Unë jëmë ma lërgë se dyrë, po pas komunikime me njërë zonëve, dhe pse ko shumë e keqe, po të ja veshëri, dita e sot me shumë eftohë. Jam të interesu numër i madh njerëzish. Koha e keqe nuk ka për të na lubës, edhe ka për të shumë një numër rekord i votuesve. Ju e dini që numri rekord i votuesve në kaq vit në PD-n e Fuksit ka qenë rreth 500 anëtar. Shumë se sa dohet të shifrë. Fakti që vim në këtë borë, fakti që vim në këtë situatë tregon që kjo është çështje vullneti, nuk është çështje moderatorie. Siç ka qenë dikur duke e marrë në telefon që hajde të lutem voto për hatër timin. Është çështje vullneti edhe ka për të pasur secili anjëmit. Ka për të pa se që ndryshim ka njerëzit me vullnet lirë, nga njerëzit me vullnet në ndryshë. Dhe mëse ditë ma e sërme ka përqenë ditë leksioni për gjithë politikën, jo për veçanërisht për këtë situatë. Nuk mund të rrije politika e kapë me tengë dhe nuk mund të kapë të tengë asë kushe, kapë për nuk të shkupë dhe për i këtë. Fenomen e tila kam përnodhe dhe përse janë një tardhë me shpetë, ma si të rëzohet e dirama përse. Keni një koment për kuvendit që po mbanë edhe bashkë nësot? Do të mbaj? Po shi, një kuvend që thotë në du të mbajmë kuvendin në njërë të zëvëndësumë, nuk i njojnë regullë. Një njëri i zjedë nuk mund të mbrojnë. Lartë disa Liberishës! Lartë disa Liberishës, se njërë. E Partisë Demokratike, se Liberishës. Kështu që një kuvendit që thotë në mbajnë, është kuvend me kryetarët e seksioneve, kryesisht, sepse ato janë zgjedhurit në bazë, kryetarët e grup seksioneve, kryetarët e degëve, anëtarët e kryesive, dhe këto kanë fillu me procedurat e emrime. Nuk mund ketë personat e mbrumë një kuvend, nuk ketë personat zgjedhur. Unë në gjova dhe dhe skandaluza e që në deklarum që njerëzit e përjashtu në kemi zëvëndësu. Ka dhe disa regula, ngrin listat e mrimet, ngrin një periud caktu me para proceseve zgjedhore. Që që besoj që kuvendi sotë nga ti ka përqenë dështë. Pritëshmërit në kukës për ju janë të mira, dhe sa shumë? Pritëshmërit nëse do ketë numërën që se shkua njerë një numër i tilë. Ca është njerë, numërën e lartë unë e lirë me vullnetin e lirë. Njerë që du në vullu me vëtojnë, nuk e nevojnë mi marë telefon, mi thonë, hajde sa të vëtojnë. Yeah.